E situata në Ullishta dhe Vjetra në komunën e Ulqinit nuk është e pëlqyeshme pasi është paraqitur miza ulirit një dëmtues që mund të shkatrojë frytëdhënien në ulinjve, që sipas këshilltarit për bujqësi pranë komunës së Ulqinit Gani Rexha aktualisht është mesatare. Analizat e kryera nga Fakulteti Bioteknik i Malit të Zi kanë treguar se në disa pjesë të ullishtës së Valdanosit janë paraqitur simptomat e prezencës së mizës dhe për menjanimin e këtij rreziku duhet spërkatja ullinjve me trajtimet përkatëse. Nga kjo shoqat thonë se parashikimet e deritashme tregojnë se nëse eliminohet problemi mizës, ky vit do të jetë i mbarë sa i përket frytëdhënies së ullinjve. Sipas gjithave parashikimeve të deritashme, mund të themi se pritet të kemi një prolimtari mesatare të ullirit, qoftë në ullishtën e vjetër, po ashtu edhe në ullishtat e reja, të cilat janë kultivuar gjatë 15 viteve të fundit. Megjithatë, duhet të jemi shumë të vëmendshëm dhe syqel që të evitojmë paraqitjen e mizës së ullirit e cila në këto ditë pra sulmon frytin e ullirit i cili po ashtu ka një mallësi që mund të pranojë me lehtësi pra çdo shpurje nga ana e mizës. Dhe atë posaçërisht ditëve të fundit, masi që kemi paraqitje të motit me lagështi, pra kemi pasur dy herë rallazi shira aq të mjaftueshme sa miza të mund të zhvillohet, të mund të paraqitet në frytin e ullirit, sepse fryti i ullirit ka fituar një butësi në vete. Dhe atëherë miza do ta shpoj me lehtësi frytin dhe do të depozitoj vezet në te dhe atëherë kemi paraqitjen e dameve. Megjithatë ne duhet të evitojmë këto dame. Ditë më parë kemi fituar nga Fakulteti Bioteknik një shkres ku thuhet se miza veç ishë paraqitur në atë intensitetin ku na alarmon që të marrim masat e duhura kimike, gjithsesi stërpikjet. Rikujtojmë se vitin e kaluar është paralajmëruar një rendiment i lartë i frytëdhënies së ullinjve, por ullishtarët nuk janë përmbajtur rekomandimeve nga ekspertët e bujqësisë, andaj kemi pasur një sezon të dështuar të frytëdhënies. Pa, është e vërtetë që kemi patur atë situatë në vitin e kaluar, sidomos në ullishtën e vjetër, ku kemi shumë vështirësi rreth stërpikjes. Trunjët janë aq të larta, aq të zhvilluara sa që fizikisht ishte pa mundu që të bëhet stërpikja në tërsi e bimes. Megjithatë, ekzistojnë metoda ku mund të luftojmë pa marë parasysh, nuk është justifikim që të themi se trungjet janë të rritur dhe nuk mund të stërpikim, nuk është nevojshme që të stërpike në tërsi, kemi metoda ku mund të përdorim dhe të aplikojmë metodat ku mund të stërpikim vetëm një pjesë të trungut, pra një dek të trungut, ku kemi mënyra që mund të vendosim edhe ekotrapet në çdo bim nga një, apo të nëse shkojmë në stërpikje me preparatet ku mund të përdoren këto proteinat e hidrolizuara, buminal dhe insekticidi, atëherë nuk është nevojshme që të në tërsi të stërpiket bima, por stërpiket një pjesë. Kurse në ullishtat e reja, nuk kemi asnjë farë arsytimi që ullishtarët të i largohen stërpikjes, sepse aty mundësia për stërpikje e shumë ma e lehtë dhe mund të aplikojnë stërpikje në tërsi të ullishtes. Dëshiroj të them diçka rreth preparateve cilët duhet përdorun. Tashti shumica e ullishtarëve i kanë të njoftur këto preparate, ato janë preparatet në bazë të dimetoatit, ku mund përdorit dimetogall, perfektion, rogor, e kështu më rallë. Po ashtu, ekziston dhe një preparat i cili akoma nuk kemi arritur ta bim në Maltezi, por që ndollet në Kroaci, është i sukces vajt, i cili është i përgatitur me këtë bazën e
proteineve të hidrolizuara dhe aty në atë rast me atë preparat mund të stërpiket pjesërisht pra çdo e dyta bim. E po ashtu apeloj që ti vendosin ekotrapet, të shohin në përmes të shoqatave të ullishtarve, para dy viteve kemi importu disa të tila, tash për tash nuk e di se si ndodhe gjendja në shoqata, a ka ala, a ka ekotrap që mund t'i përdorin ullishtarit, por me gjithate tërheqë vëmendjen që të jenë shumë të kujdeshëm, sidomos këto ditë. Ne ala nuk e kemi fitu për këtë javë rezultatin e vrojtimeve të institutit, por shpresoj që intenziteti i paraqitjes së mizës me siguri është në nivelin kritik. Kushtet aktuale meteorologjike i shkojnë në favor shumëzimit të mizës dhe nëse nuk merren masat e duhura, këshilltari Rexha pohon se mund të kemi një rendiment të ulët të frytëdhënies së ullirit. Rexha po ashtu rikujtoi prodhuesit se mjetet për mbrojtjen duhet të përdoren në pajtim me rregullat e praktikës së mirë bujqësore për mbrojtjen e bimeve.